2 prilli do të mbahet mend jo vetëm për Shkodrën, por për mbar Shqipërinë. Një ngjarje me përmasa historike, mbar kombëtare, monumenti qëndresës dhe luftës së shkodranëve për liri dhe demokraci. Dita që shëmbi ndërtesën e urryer të komitetit të partisë. Do të mbetet një ditë krenarie, por edhe dhimbje e madhe. Ditë kur bisha komunistat ditë vrau 4 djemë të rinj shkodran, plagosi me qindra të tjerë dhe mbyti me gjak një qytet të tërë. Por shkodranët fituan, mposhtën bishën komuniste dhe u bën burim frymëzimi dhe kurajoje për mbar popullin shqiptar, për shëmbjen e komunizmit dhe ndërtimin e një Shqipërie të lirë, demokratike, begate të integruar me dinjitet në strukturat euroatlantike. Këtë e vëri Shkodra me 2 prill të vitit 1991, duke pasqyruar më tej traditat e mrekullueshme të parëve tanë, dashurinë për atë dhe për liri e demokraci, duke pasuruar kështu historinë e Shqipërisë me vlera të mëdha. Vetë historia, vetë Shkodra, Shqipëria kërkonin që në kryet lëvizjeve demokratike të vitit 1991 të vijej Shkodra, sepse kampioni i natyrës demokratike, emancipuese, pro-perëndimore, kundër diktaturës, sidomos asaj komuniste, ka qenë në vijen e parë gjithmonë Shkodra. Ajo tregoi veten duke filluar nga lëvizjet, demonstratat antikomuniste në shkollat e mesme, në Universitetin Luiq Gurakuqi, deri në lëvizje demonstratat të gjëra popullore. Urrejtja 50 vjeçare antikomuniste kishte bërë që atë ditë të mos njihej frika, plumbi apo vdekja. Bisha komuniste hapi zjarr mbi turmën, ran plagosurit e parë, të vrarët e parë, 4 djemë të ri si Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kryeziu, Besnik Ceka, 4 përfaqësues të fisëve të nderuara të Shkodrës. Ran në lulën e rinis, për të mbetur përjet të paharruar në historinë e Shkodrës, Shqipërisë e demokracisë. U mposht Bastia komuniste, komiteti i partisë ra dhe ushqem ndërtesa Kobzez, që u kishte sjell aq fatkeqësi shkodranëve. Kanë kaluar 24 vite, por kujtimi i asaj dite, rënja e 4 dëshmorëve të demokracisë, do të mbesi përjet, burim frymëzimi, mesazh i vërtet për shkodranët e gjithë shqiptarët.